Nisi një emisionin betimi për drejtësi, si po zhvillohet gara për kryeprokuror të ri të shtetit. Ndis një intervistat me kandidatët për kryeprokuror të shtetit. Çfar thon ata? Cilat janë mangësit kryesore të sistemit prokurorial? Si do ta luftojnë krimin e organizuar dhe korrupsionin? Si do të mbohen llogaridhënës prokurorët? Çfar pritet dhe çfar kryeprokurori i duhet Kosovës? Heroi ndoshta dhe i shtet ndërtimit do duhet të del në mesin e këtij komuniteti. Mbi çfarë kritere duhet përzgjidhet kryeprokurori i ri? Zgjidhet një person i cili e ka mbikëqyrje 24 orë për mënyrën se funksionon puna. A dini çka është ajo mbikëqyrje? Vërgjegja në person. Bindje për një person. Cilat sfida e presin kryeprokurorin e ri? Veprimi i parë që do duhet të ndërmirë dhe të instalojë si kulturë është institucionalizimi në opinionin publik i rolit transicion procedural të prokurorit. Betimi për drejtësi, të martën prej orës 20:10, ndërsa repriza, pas një javë në mesditë.